Është lajm I shkëlqyer të dëgjosh që qeveria juaj angazhohet të emërojë një ambasador përgjegjës për Ballkanin perëndimor, pasi siç e përmenda edhe gjatë bisedës sonë, është e një rëndësie thelbësore që Japonia të jetë më e pranishme në rajonin tonë. Ne jemi së bashku në Këshillin e Sigurimit dhe siç ju e thatë, kemi bashkuar forcat për të mbështetur Ukrainën dhe bashkërisht dënojmë agresionin rus. Është një shkelje tërësisht e papranueshme së drejtës ndërkombëtare dhe krejtësisht një sulm I papranueshëm kundër një vendi tjetër e integritetit të tij territorial. Kështu që do të vazhdojmë të punojmë krah për krah me miqtë aleatë tanë japonezë në Këshillin e Sigurimit dhe jemi shumë të nderuar që e bëjmë këtë. Siç e përmendi kryeministri, kemi parë me shumë interes strategjinë kombëtare të mbrojtjes që ai ka hartuar dhe I shpreha vlerësimet e mia më të larta për këtë dokument mjaft të plot që përfshin çështjet e këtyre kohëve ka shqetësuese në një mënyrë aq frymëzuese. Do të doja që ta përmbyllja pjesën time duke u bashkuar me kryeministrin e nderuar për të theksuar nevojën dhe dëshirën për forcimin e marrëdhënieve tona dypalëshe, për forcimin e bashkëpunimit ton dypalësh dhe për të parë që të ketë më shumë gjëra që ndodhen midis dy vendeve tona. Kështu që duke shpresuar që së shpejti qeveria japoneze do të bëj të mundur që shqiptarët të udhëtojnë pa viza në Japoni, ashtu siç japonezët mund ta bëjnë tashmë drejt Shqipërisë, ne presim me padurim që ky bashkëpunim të forcohet. Gjatë takimit tonë, ram dakord që të dënojmë me forcë agresionin rus kundër Ukrainës, që është një shkelje e qartë e së drejtës ndërkombëtare që dënon sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Unë u shpreha se si vendi I vetëm që ka vuajtur shkatërimin e bombardimeve atomike gjatë luftës, Japonia kurrë nuk mund t'i pranoj kërcënimet ruse për përdorimin e armëve përthamore e jo më përdorimin e tyre. Për të punuar në partneritet me shoqërinë ndërkombëtare, do të vazhdojmë të përçojmë mesazhe të qartë për këtë.